Këtu është horoskopi i martë 4 nëntor 2025 për ju. Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin Horoskopi i Fationit. Dashi. Do të zemëroheni pak në mëngjes, por nuk keni pse të fajsoni të tjerët. Tani nuk është e nevojshme të mendoni për të kaluarën. Nëse takoni një person të vështirë, mos shpresoni se ai do të ndryshojë personalitetin e tij. Demi. Në këtë ditë ju duhet t'i jepni hapësirë argëtimit, për sa i përket dashurisë, këshillohet të shtyni vetëm marrëdhëniet në të cilat jeni reciprokisht. Ju duhet të shkëputeni nga gjithçka. Binjaket. Në këtë periudhë, ju mund të filloni një bisedë të re dashurie, ose thjesht të jetoni me ndjenja me më shumë transport. Marrëdhëniet miqësore, njohjet e reja dhe situatat e reja që ndikojnë në marrëdhëniet familjare janë të favorizuara. Gaforja. Sot nxit takime dhe e bën më të lehtë menaxhimin e marrëdhënieve të dashurisë. Ju mund të riparoni një vështirësi të kaluar. Luani. Ka diçka që nuk shkon sot, ju jeni mjaft i tensionuar, nervoz, edhe nëse në përgjithësi gjërat nuk janë të këqija. Është e vërtetë, ju nuk priren të mashtroni më veten, por mos u bëni pesimist. Virgjeresha. Kalofshi një ditë të mbar, entuziazëm dhe shtysësi për të përmirësuar marrëdhëniet në çift, ashtu edhe për të hequr dorë nga gjithçka jo shumë fitimprurse që ka lindur gjatë 2 viteve të fundit. Peshorja. Është një ditë interesante. Vjen një dozë e jashtëzakonshme optimizmi dhe besimi në mundësitë tuaja, mos tradhtoni pritjet e atyre që ju besojnë. Akrepi. Periudha e zgjedhjeve dhe mbase po mendoni për një marrëdhënie që ka pasur ditën e saj. Kushtojini vëmendje formës fizike dhe të ushqyerit tuaj. Ndihmoni veten me mendime pozitive. Planifikoni një udhëtim për ditët e ardhshme të pushimit. Shigjetari. Tani gjithçka varet nga ju. Nëse keni nevojë për të, duhet të kërkoni ndihmë, mbështetje, këshilla. Britsjapi. Në përgjithësi, një ditë mjaft e kënaqshme, edhe në një mjedis familjar. Mund të ketë dëshirë për të dashur me pasion. Ujori. Në aktivitet mund të arrini shumë, takime do me thënë se brenda orëve të ardhshme. Në dashuri, mos harroni nga një njeri, nëse ju pëlqen do të jetë dita e duhur për t'i takuar ata. Peshqit. Nevoja juaj e madhe për dashuri është më pak e kuptuar, disa diskutime mund të ju largojnë, por vetëm për një kohë të shkurtër, janë pikërisht vështirësitë që arrin t'ju bëjnë më të fortë. Nëse nuk doni të humbisni horoskopin, regjistrohuni në kanalin dhe aktivizoni njoftimet. Shihemi së shpejti.